Liga Unike, eventi i basketbolit me përbaljen e skuadrave nga Shqipëria dhe Kosova për meshkuj, vazhdon me takimet e sezonit të regullt, ndërsa ka përfunduar java e tij e katërt. Edhe kjo javë ka rezervuar ndeshje të bukura me mjaft rivalitet, ndërsa vendi i parë në renditje i takon djemve të Teuta Basket, fal pikavarazhit më të mirë. Kështu sipas kalendarit të ndeshjeve të javës së katërt, janë luajtur përballjet Rahoveci Ylli, që ka përfunduar me rezultatin 72-77, Kamza Basket Teuta Basket 102-111, Tirana Neptun Peja me rezultatin 84-80 dhe Prizreni 16 Vllaznia, që ka përfunduar me rezultatin 100-96. Sipas renditjes së deri tanishme, Teuta Basket është në vend të parë, në vend të dytë Prizreni, në vend të tretë Ylli, në vend të katërt Peja, në vend të pestë Kamza, në vend të gjashtë Tirana, në vend të shtatë Vllaznia dhe në vend të tetë dhe të fundit Rahoveci. Eventi mbar kombëtar ka dhuruar spektakël me ndeshje mjaft të bukura, ndërkohë që djemtë e detit, krenaria e qytetit të Durrësit, kryesojnë renditjen.